Si në ekonomi nga ABC News, zoti kryeministri pak më përpara në kryeministri ishte këshilltari i presidentit për sigurinë kombëtare, zoti Berisha Qiri. Ishte një takim që lidhet me ndonjë vigjilencë në rritje institucionale apo ndërinstitucionale pas ngjarjeve terroriste në Vjenë apo për diçka tjetër që ju lidh ju dhe Ilir Metën? Ju faleminderit. Nuk e kuptova pyetjen. A mund na shpjegoni arsyen se zoti Berisha Qira ishte në kryeministri pak më përpara? Se unë jam roja këtu i kryeministrisë, unë isha në pez, nga peza erdha këtu, tani jam me ju. Po nuk besoj që është një takim aksidental që këshilltari për sigurinë i presidentit jetë në kryeministri kur marrëdhëniet mes jush nuk janë si javët e rakis ju përmendni. Po nuk është një vizitë që ka të bëjë me mua dhe me zyrën time. Mund të ketë ardhur për punë tjera. Normalisht ka dhe marrëdhënie institucionale që vazhdojnë në nivelet administratës, nuk habite me këtë pytje. S'ka lidhje fare.